Mëngjes dhe mirë se vini në Vila 24, edhe këtë ditë të premte, uroj të keni një ditë të bukur, ta keni nisur mbar. Ndonë se sot ishte një ditë e vranët, me shi, por unë shpresoj shumë që të gjeni një mënyrë për ta sjell diellin, ngrohtësinë, gjithë energjinë e mirë në shtëpinë e në familjen tuaj. Sille dielli se është e premte. Vjen natyrshëm atëherë. Është fundjavë dhe sido që të jetë fundjava, është fundjavë. Dita e fundit, po. Dita e fundit. Për ne është dita e fundit e punës. Në fakt, gjithmonë i referohemi personave që kanë pushim ditën e shtunëve të diel, sepse një pjesë e madhe kanë pushim vetëm gjysmën e ditës së shtunëve dhe diela është ajo dita e pushimit. Me gjithatë, pasur vetë. Po, secili e thot ashtu si që ka ditën e ti, si e ka të organizuar javën e ti, edhe Ida pikërisht ka një fundjavë të gjatë për të shijuar, me njerë sa po përfundon këtu me Vila 24, por vesh mangët në shtëpi. Jo, jo, do iki në Vlorë. A, do ikësh në Vlorë. Do iki në Vlorë, se kam ditë lindjen të djelën edhe do shkoj ta festoj me prindrit. A, do të shkosh të festosh apo do të shkosh të gatuash? Jo, aty jam në rregull se aty gatuan mami. Gatuan, biles tani po flisja në mëngjes para se të vija. Çfarë të bëj, thatë, bëj gjellë me preshi, thash. Rri, thash se do gatuaj, do han vet në shtëpi se nuk është se do shkojmë shumë herë, do shkojmë nga darka. Po. Edhe të kthehemi këtu ti puna tani tek Idës, të kthehemi tek recetat tona dhe ti referoheshim pikërisht ashtu si e nisë të motit, por në një moment caktuar do të bisedojmë edhe me Meteoal për të mësuar se si do të jetë kjo fundjavë, a do të kemi rritje të temperaturave, a do të kemi diell, por nga ana tjetër do të mësojmë sigurisht edhe se si do të jetë java e ardhshme që të jemi të paktën të përgatitur për sa i përket motit. Përqendrohemi tek recetat që do të përgatisim sot. Zakonisht Ida ditën e premte me dëshirën e mirë për të sjell sa më shumë alternativa e sugjerime për ju, propozon më tepër se sa dy receta, po dy do bëj sot, po po, dy dy se janë zgjuara se kërkojnë shumë kohë. Kërkojnë shumë kohë. Ta hiq pak të drasën që receta origjinale. Bëra portokallin dhe po vi me një herë. Me një herë. Këtu po i hedhim një sy të gjithë përbërësve që nevojiten për recetën e parë, recetën e kripur dhe kemi... Po, dhe do të bëjmë qofte me patate, me, më falë, qofte me mishpule. Do ju tregoj edhe një ingredient, një përbërës tjetër që unë i shtoj qofteve me mishpule për t'i bërë më të shkrifta ato dhe më të shishme dhe do t'i bëjmë në tavë. Këto bashkë me makarona në formë orizi, mund përdorni edhe makarona edhe tagliatelle, mund përdorni edhe format të tjera. Unë kam marrë këto në formë orizi, bëhen pak më të Më pëlqen të quajnë në formë elbi. Elbi, po, orizi, më fal elbi. Ashtu quhen. Në formë elbi. Ashtu quhen në formë elbi, quhen në fakt, po. Ndonjëherë harroj dhe unë. Dhe për të përgatitur këto këto lloj qoftesh me mishpule, mishin e pulës e kam ngrirë në mikser dhe e kam bërë, siç e shikoni këtu, është zbutur, domethënë kam marrë këtë formën, më fal Bruna se mua më duhet me doemos dhe arrova ta nxirja, ja të marr edhe një lugë. Më duhet me doemos kjo spatula. Po. Dhe ta tregojmë që kjo është që mishi është bërë, ka marr po praktikisht. Ka marr formën e pures. Dhe shumë e kollajt me një mikser bëhet mishi pulës, nuk është se nuk bëhet. Pa, do ta kaloj. Do të shkrir temperaturën e ambientit edhe. Unë e bleva të freskët, kështu që të freskët dhe tani qoftet e pulës, kur bëhen, duhet të konsumohen me njëherë në moment. Ashtu? Po, sepse forcohen pastaj, forcohen edhe... Nuk do të kemë më të nuk do të jenë, po. Ndërko që unë qofteve me mish pule, u shtoj edhe një patate të grirë në rende. Ja ku e keni patatën, dhe patatja i bën ato më të shkrifta. I lejon të jenë të buta, edhe pas një farkohet të jenë të shkrifta. Po, pavarësisht kësaj, vlen ajo që the. Në qoftë do të gatuani qoftet e pulës, duhet t'i konsumoni me njëherë. Pra nuk janë si qoftet e perimeve, apo ato që përgatitjen me mish të grirë, që mund t'i gatuash me mish pule, me mish pule hahen edhe me mish pule, këto që i hedhim edhe pataten, hahen edhe në dark. Hahen edhe ditën tjetër sepse qëndrojnë të buta nga patatjet që kanë brenda. Ky është sekreti për t'i bërë të buta, atëherë edhe për t'i patur e për t'i konsumuar edhe në vaktet e tjera. Atëherë unë këtu kam të detyruar që të gatuani pak edhe t'i konsumoni vetëm për vaktin
Kam dy speca të kush, Bruna, të cilat, po ta shikosh, kjo është qesja, sepse sa i nxorën nga fura, i vura në qese, në mënyrë që tu iki lëkura kollaj, nuk ka marrë ato specat e mdhenj, mund të merrni ato të mdhenj që përgatiten më shpejt, më thënë janë më tepër tul, këto janë speca paçeje. Dhe kisha, të mirë, kisha një qese plot në shtëpi me speca dhe zgjodha dy të kuq vetë dhe thash po marrë këto më mirë se sa të marrë një nga ato dhe prandaj ka marrë dy. Një spec duhet i kuq, të cilin e vendosim në pjekje bashk me vajnë e ullirit dhe më pas e nxjerri me njëre, kalëm një qese që mos të marrë ajër dhe në këtë mënyrë i del lëkura dhe më kollaj. Ishin speca kaq të hollë. Me lëkurën po dhe shumë kollaj i kuja për heq edhe këto këtu. E bëri i da këtë proces. Dhe... Pra kemi dy përbërës, kemi mishin e pulës të grirë, apo të bluar, ta quaj më mirë. Është i bluar, është i bluar, tamam. Në trajtën e purez, në trajtën e brumit, Ida ka shtuar edhe pataten që e ka grirë në rende për t'i bërë edhe më të buta, ky është sekreti i kësaj recete, speca të kuq të cilët janë përgatitur më herët në furë. Dhe specin e kuq gjithashtu mund t'ja shtoni dhe ashtu siç është, që ta merrni dhe ta grini bashk me mishin e pulës. Me mishin e pulës, po, ose ta grini në rende, unë zakonisht e bëj në rende, por dhe kjo metoda i jep një shija akoma më të mirë. Dhe çfarë do të bëjmë, Bruna? Do të bëjmë këtë. Në tigan do t'i vendosim dhe do t'i skuqim pak për t'i dhënë një ngjyrë të lezetshme nga jashtë, qofteve të pulës, dhe më pas do të kalojmë, këtu kam salcë, kam një kanaçe me salcë, aty te 450-500 gram, afërsisht, mund vendosni 400-500 ose nëse doni të bëni dhe më pak, bëni gjysmën e sasisë. Dhe këtu kam edhe makaronat në formë elbi, të cilat do të vendos salcën, do të vendos në tavë, makaronat në formë elbi dhe qoftet me mishpule. Dhe do të shtoj edhe pak ujë. Tani, kaq thjesht, sepse qepën hudrën do t'i shtosh tek qoftet. Besoj edhe nuk ka nevojë për të përgatitur tek pjesa e salcës. Duket se do të jetë një recetë shumë e shijshme. Ju përshikni të gjithë përbërësit që nevojiten për të përgatitur qofte me mishpule në tavë, për qoftet nevojiten 500 gram fileto pule, një qep, një speci kuq, një patate, dy vez vaj ulliri, krip, piperizi dhe lëkurë limoni. Çfarë aromë të mirë do t'i japë? Më pëlqen shumë lëkura e limonit në recetat e kripura veçanërisht. Do t'ia grim tani qofteve të pules, në limoni dhe do t'i japin një shije, një arom shumë të mirë. Dhe nga ana tjetër, Bruna, ne do të bëjmë një kek përmbys me feta portokalli, se po, më kapët duke bërë feta të portokallit. Ne po shikim në moment edhe të gjithë përbërësit që nevojiten për salcën, domosdo që do ta tregojmë dhe recetën e ëmbël. Kemi shumë kuriozitet për të, por për qoftet me mishpule në tavë, pjesa e salcës ka nevojë për 500 gram salcë domatesh ose 400 thaida, ose nëse do të gatuani më pak, për gjysmoni të gjithë përbërësit, vaj ullirit, krip, borzilok i fat, piperi zi dhe 200 gram makarona në formë orizi ose në formë elbi. Mund t'i përgatisni edhe me makarona të tjera, ashtu siç ju keni dëshirë, apo cilat janë të preferuarat. Edhe taljatelet i shkojnë shumë. Por taljatelet duhet i zjem pak më përpara që të mbasin atë formën dhe mos të jenë ashtu të ngrira. Në tavë i zjem shumë pak, gjysmën e kohës dhe pastaj i kalojmë në tavë. Mrekulli, tani tregojmë se çfarë do të shtojmë edhe aty kemi qepën. Kam shtuar edhe kopër, nuk e keni në recetë, por mund ta shtoni, mund ta mos ta shtoni. E pritshme nga Ida që kopërën e ka erëzën e saj të preferuar. E kam vërtet, është shumë e mirë dhe më pëlqen shumë, shumë, sidomos te bizelet. Kështu, mund të jetë vetmja gjellë që do kopërën. Do kopërën dhe unë e shijoj kopërën, se në recetat të tjera të them të drejtën, personalisht, do ta kisha evituar. Dhe këtu kam shtuar edhe lëkurën e limonit. Do t'i bëjmë bashk dhe do të shtoj edhe dy vez. Pa tjetër që të bëjnë lidhjen. Po, do të bëjnë lidhjen. Ida përdor vezët ovital, vezët maxi, dy kokra që janë gorxha të mëdha. E vërtet. Pra mund të themi që janë vezët më të mëdha në tre. Më të mëdha, po. Ndoshta do të duhej të shtojë vetëm njërën prej tyre se ska gjë dhe nëse masa po prandë tani se ka marrë akoma pula, duhet ta marrë pula dhe nëse na bëhet një çik më e lëngshme, ne mund të shtojmë pak miell ose pak galet. Thjesht më mirë galet, sepse nuk dua që mielli ta forcoj akoma më shumë mishin e pulës që është i fortë vet. Ky do të razuar mirë që të marrë një mas të bëhet uniforme, sepse shikoj që nuk ka depërtuar veza në të gjithë mishin e pulës.
dhe do t'i skuq pak në tigan. Sa t'i ka nevojë që masën ta lëm të pushoj apo jo? Menjëherë pasi zonjat e menjëherë, po menjëherë e bëjnë, po. Fillojnë skuqin edhe do ta skuqim siç ju thash, shumë pak. Ndërkohë, do t'i shtoj edhe pak vaj brënda dhe atë më kryesorin që ne kemi haruar është kripa. Nuk kam haruar të shtoj kripën, nuk kam haruar. Jemi në fund tani, s'ka gjë. Dhe edhe pak piper akoma, edhe piperi kuq i shkon shumë qofteve të pulës. Dhe tek salca do të shtoj edhe borzilok të that. Nuk kemi borzilok të freskët tani, atë të freskët në ver. Po do t'i shtoj të thatin. Po. Dhe jemi në fazën që do bëj gati qoftet. Atëherë ne qoftet do t'i përgatisim e do t'i realizojmë gjatë hapësirës publicitare. Ndërkohë fokusohemi për një moment tek receta e ëmbël. Receta e ëmbël, po. Të kuptojnë edhe të shohin se çfarë do të gatuajmë gjithashtu. Atëherë receta e ëmbël do të bëjmë një kek të përmbysur me portokalle. Kam aty 3 portokalle, të cilat ndoshta nuk do t'i përdor të gjitha sepse ishin pak të mëdha, sa të zën hapësirën e fundit, të tjera do t'i aj bruna. Sa të zën fundin e ta marr pak tavën dhe kam zgjedhur tavën që është formë, do t'i vendos edhe letrën e pjekjes brenda, e hapim mekanizmin, vendosim letrën e pjekjes, e heqim nga anët që mos të na mbetet letra. Mos tjetë këshu në furë se do të digjet. Dhe pastaj anët do t'i luej me gjalp dhe me miell, që sit këshu që luej me gjalp, i hedh miellin dhe sit, do më thënë e kaloj në të gjitha hapësirën që mos të ngjisi. Dhe kam tre vez, kam miell, kam sheqerin e bardhë të cilin do t'ja shtoj brumit, pra do të nisim me përgatitjen e vezve bashkë me sheqerin që do t'i rajmë, më pas do të shtojmë vajin e lule diellit, do të shtojmë lëngun e portokallit, miellin, plurin pjekës dhe arrat. Më pas do të bëjmë shtrimin dhe ajo që dua të them është që portokalli do t'i vendos me gjithë lëkurë duke qenë se ato bëhen edhe ëmbëlsirë, bëhen edhe gliko dhe do t'i shtoj sheqer kaf. Pra bashkë me sheqerin kaf, portokallet do të karamelizohen. Aty mund të shtoni edhe disa copëza gjalpi, por ai gjalpi do t'i bëjmë do ta bëjmë më të butë kekun lart dhe nuk do ta bëj aq, do ngelet i lëngshëm shumë. Kështu që evitoj gjalpin tek kjo recetë. Do të keni mundësinë ta shihni nga fillimi deri në fund se si realizohet receta e ëmbël, ndërkohë ne po nisim që të përgatisim qoftet. Për pjesën tjetër do të presim që ju të mund të shihni se si bëhet lidhja përpara se t'i vendosim në furrë. Shkojmë në një hapësirë publicitare, Departamenti Informacione të News 24 dhe ne jemi këtu për t'ju treguar në detaje se çfarë të gatuani sot për drek në shtëpitë tuaja. Hajde, hajde. Erda, çfarë po ndodh në kuzhinë? Kam hedhë këtu salcën edhe po i shtoj dhe pak sheqer, pak fare. Magishta, sheqer dhe mora aty. Është ai sekreti për të larguar aciditetin e salcës. Atëherë, këtu do të shtoj edhe kripën, si që tam, jo shumë. Po, sepse dhe qoftët janë me kripë. Jo shumë, kur them unë jo shumë. Kur thua jo shumë është masa. Shtoj edhe borzilokun e that. Dhe të jap një aromë shumë të mirë recetës. Tu kam makaronat. Këtu. I shtojmë të gjitha. Dhe si që shihni, qoftet janë skuqur. Pra masa që ne realizuam, kaluan të gjitha në tigan, me pak vaj janë skuqur, por nuk janë gatuar brënda. Brënda jo, brënda jo. Pikërisht, sepse do të vijojnë të gatuhen në tavë. Do të vijojnë të gatuhen me salcën, me makarona, do të marrin edhe aromën e mirë të borzilokut. Sepse kanë pataten brenda. Ndërkohë, nëse nuk do të kishin pataten, ato do të ishin gatuar më një herë dhe mund t'i bëni pa patate, nëse doni që ti hani direkt. Po, po, po. Si qofte pa i vendosur në tavë. Tani duket që kjo ka një trajt shumë të mirë dhe që gatuhet për 30 minuta, 35 minuta është gati, uji është tamam në atë, në 200 gradë do të gatuarim, në nivelin që duhet, i ka mbuluar makarona totalisht, salca është në kubik, mund të përdorni dhe salcë pasata, si që kam thënë, po i shtoj dhe pak piper, sa për atë salcën kremoze, pa, që nuk është me copat e domates. Po, mund t'i shtojmë, kjo është me copë, za pasata është pa, është e bluar, totalisht, mund t'i shtojmë dhe pak ujë nëse duam që ta kemi më kremoze akoma. Nuk ka gabim në këtë. Po, nuk ka gabim dhe nuk ka një regull caktuar.
Në fakt, ajo që unë di për sa i përket këtyre makaronave në formën e elbit, është se sado ujë ti të hedhësh, asnjëherë receta nuk dështon apo nuk prishet, sepse kanë aftësinë që ta thithin. Dhe në qoftë se doni, nuk keni shumë të zot në kuzhinë, por doni që të keni një rezultat shumë të mirë, këto makaronat janë zgjidhja ideale. Po marrë edhe pak ujë akoma. Po ndodhë për shumbull që të përgatitësh receta caktuara, që kanë të nevojshme që makaronat të kaloj një herë në furmë për para, të marrin atë ngjyrën e bukur, pasta i shton ujin, edhe ngjyrën e kanë shumë të mirë, edhe thithin gjithë masën e ujit që i shton. Pa. Kështu është? Dakor. Këto janë makaronat që bëhet edhe gjyveqi, kështu që janë makaronat tave, kryesisht edhe supe. Pa. Dhe sa do të ujshme tje, nuk ka ndonjë gjë. Ndërsa të tjera të kanë, por është edhe nga lloji makaronës që ti zgjedh. Nga marka e makaronës që ti zgjedh. Kështu që unë ja di specifikat se kam qenë edhe manager e brendi makaronash, edhe ja di që gjitha specifikat, që gjitha se si bëhen, se si gatuhen. Po, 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 sigurisht. Nuk e njohim në detaje produktin, por thjesht duke gatuar me të vazhdimisht. E kupton, po dhe arin të kuptosh e vërtet. Pastaj e dim se cila është masa që duhet të shtohet. Do të shtosh edhe qoftet e tjera, apo jo? Jo, qoftet e tjera nuk do të shtoj, do të tregoj që do bëj. Këto do t'i vendosim tani në furë me 200 grad për 30-35 minuta, dërsa të thithin ujnë do t'a shofim. Ke nevoj që t'i vendosim e njëherë? Jo, nuk ka nevoj. Letër kuzhinë nuk ka nevoj, i vendosim ashtu. Kjo ishte receta e parë që ju patën mundësin të shikni sa thjesht që përgatitit. Qofte me mish pule në tavë, për qoftet përgatitëm, na u nevojitëm 500 gram fileto pule, një qep, një speci kuq, një patate, dy kokra vezë, vaj ulliri, krip, piper dhe lëkura e limonit. Kështu realizuam qoftet. Ndërkohë për salcën, nevojitet 500 gram salcë domatesh, vaj ulliri, krip, borzilok i thac, piper i zi dhe 200 gram makarona në formë orizi apo elbi. Dhe këtu po vendos tani qoftet, të cilat më mbetën, dhe do t'i vendos sigurisht edhe këto në furë, të pishen pak edhe nga brënda dhe të gatuhet kryesisht patatje, që nuk ka shumë nevoj se është në formën e grirë në rende. Edhe gatuhet shumë shpejt, kjo për të gjithë ju që doni të realizoni vetëm qoftet me fileton e pulës, edhe jo një tavë me të. Dhe bruna u po viktej, po. Ndërko, kalëm me njerë të kreceta e ëmbël, Ida propozon të sot një kek të shkëllqyër me portokale të përmbysura dhe ka nisur nga puna, qëfar ke rahur atë? Kam rahur të vezët, po, bashkë me shqeqerin dhe janë bërë këshuk shkumoze, i kemi të reguar dhe erë tjetër, për të evituar atë kohën e... Po kohën që me rakja atyre, po edhe zhurmën për të evituar atë në ekran është mirë. Dhe këtu po shtoj edhe vajnë e lule djelit. Dhe pas vajt e lule djelit, do të shtoj edhe lëngun e portokalit. Pra 4 përbërës dhe vitani. Kemi sheqerin, kemi vezët, kemi vajnë e lule djelit dhe lëngun e portokalit. Dhe ndërko, këtë recet ja kam dhënë edhe brikenës për të nga treguar për vlerat që marim nga një kek edhe të gjitha si ta konsumojmë. Sugjerimet që na je, po. Ndërko tani që unë dështoj edhe lëkurën e portokalit, po të shtoj këtë lëkurën e portokalit dhe arat. Shtoj e tani, s'ka problem. Shtoj me njëherë lëkurën e portokalit. Po, dhe ndërko do të shtoj edhe pluhurin pjekës. Po. Ja, e njësë kështu pluhurin pjekës e gjeni me emrin baking powder se mos nga trojeni. Dhe është që bën fryrjen e kekut në... e bën shumë... Po, dhe është të mëzdoshëm kur përgatisim... Po, ja shtoj, ndërko që ne po e sitim. Po. Për ëmbëlsirat është e rëndësishme që mjellit të sitet, kjo sëpse e aeros mjellin dhe lejon më mirë edhe kokrizat i evitojmë, por nga ana tjetër edhe fryhet më mirë në qovë se nuk e evitojmë këtë proces. Do njerë kërë kemi për shpejt e marim atë mjellin të peshuar edhe me njerë e vendosë të bëjmë bashkë me përbërsit e tjerë. Do dali një kek i fryr, i shkrifët shumë i mirë, duke qënë se i ramë vezet shumë mirë dhe... Ajo që do ju them, që është nga eksperienca ime, është që kekun është e mira ta përgatisni
Në fillim, kur e vendosin në furt, jeti mbuluar me letër alumini, sepse bëhet edhe pjekja nga brënda dhe nuk qahet nga lart. Nëse në fillim i vendosin letërën e aluminit lart, nuk qahet nga lart dhe ja heqni nga fundi dhe të pishet edhe pjesa lart, nërkohë që pjesa e brëndshme është pjekur. Nëse bëjmë të kundërtën e nisim kështu dhe në fund i vendosim atë letërën nga lart, ai do të qahet, sepse do të gatuhet pjesa brënda dhe do dalë në sipërfaqe. Pra, nuk është një sekret ky apo një truk vetëm për efektin vizual, por nga ana tjetër edhe për ta pjekur e për ta gatuar më mirë kekun që keni zgjedhur të përgatisni. Edhe arrat i shtuam. Edhe arrat u shtuan, thuaj se të gjithë përbërësit po bëhen bashkë. Dhe si që ndame dëgjuam të sekretet, ona është momenti të dëgjojmë edhe sekretet e Briken. Këtu do të shtoj portokalet. Informacionin e saj për vlerat të cilat i ka kjo recet, edhe kalorit që marim, edhe sa shpesh duhet ta konsumojmë, edhe me çfarë kombinon më së miri. Ida ndërkohë në tavë shtoi sheqerin kaf dhe tanin portokallet, të gjitha fetat e portokallit. Ndërkohë shkojmë tek nutricionistja Brikena Xhixha. Përshëndetje, receta e ditës së sotme, kek me portokall, është gjithmonë kur ne i dëgjojmë ëmbëlsirën, na troklet në vesh, po sigurisht shija është ajo që na stimulohet e para. Edhe keku është një element shumë i dashur në tryezën tonë, në mëngjes, në mesvakt, mbas një vakti që na ka shijuar dhe ne duam të relaksohemi. Do me thënë, gjithë përzirja e kekut, pa dashur unë t'i ullë, qëfar element të shka edhe guzhinjerja jonë e ka përzirë dhe me atë sheqerin kafë, ku indeksin glicemik nga gjithë ato elementet e vetë e bën pak më të ullët. Aq sa mund të bëj, se në fund të ditës është sheqeri thjeshtë. Por ajo që ka unë do të thoja është më mirë në qofë se ne duajmë të gatuajmë të kekun të lëmë për vaktin e mëngjesit, të kombinuar me një gotë qumësht, pak fruta të thata dhe do ishte idealja të marrim ndyrën e mirë, kalcimin e qumshit dhe sigurisht shijen që na vjen nga keku i mrekullueshëm. Faleminderit. Faleminderit Brikena, vërtet do të jetë një kek i mrekullueshëm ai që Ida po gatuan deri në këto momente. Jemi përpara fundjavës, mund të merrni pak më tepër kohë e ta përgatisni edhe ju për vete, për familjarët, për fëmijët veçanërisht. Dhe e themi gjithmonë, është e rëndësishme që nëse fëmijët dëshirojnë diçka të ëmbël, është mirë që ta përgatisni vetë në shtëpi, kështu keni kontroll mbi të gjithë përbërësit që vendosni. Do t'i tregojmë fetat e portokallit. Do t'i tregojmë fetat e portokallit. Dhe jam vendosur kaq bukur. Tu lart shtojmë edhe kekun. Do ta pjekim në 200 gradë, 190 dhe 190 aq. Nja 30 minuta, pastaj do t'i heqim letrën në aluminit që të gatuhet edhe nga jashtë. Fura duhet të jetë gjithmonë kur themi e para ngrohur. E drejtë. Po marr edhe pjesën që kam mbetur këtu se spatulën e përdora. Po, dhe duhet tani të ndihmosh veten me dugën. Ndërkohë ju do të keni mundësinë që të shihni të finalizuara këto receta dhe foton e tyre të përfunduar në Balkan Web. Gjithashtu nëse dëshironi që ti realizoni recetat, por nuk mbajtet shënime, nuk ke memorizuar, nuk i kishit përbërësit në shtëpi, atëherë mund t'i riktheni në çdo moment që dëshironi në kanalin tonë në YouTube, në News 24, Villa 24. Aty janë të postuara të gjitha recetat që ne përgatisim në shtëpinë tonë, sikundër edhe të gjithë takimet me personazhet interesant në rrëfimet e tyre. Të lumshin duart, Ida. Shumë faleminderit. Mrekulli me dy recetat e sotme, tre të themi, sepse kemi edhe qoftet. Po, edhe qoftet që do të mund të konsumohen me pak sallat, do të ishin fantastike. Janë fantastike me sallat, po. Është edhe me rukola, se shkojnë po shumë. Edhe ndërkohë mund të përgatisim edhe oriz ose nëse mbajmë një dietë, mund t'i bëjmë, si që thash, pa patate, po, dhe t'i konsumojmë me këto super ushimet, si që janë me quinoa, me kuskus, me hikër, me bulgur, t'i gjitha, oriz kaf, oriz të zi, shkojmë. Pikërisht, edhe ne vazhdimisht i përcjellim këto receta, që ju të keni mundësin të përgatisni një gamë të gjerë të ushqimeve në familje tuaja, që dreka juaj, darka juaj të jetë gjithmonë e larmishme. Mëngjesje me zvakte gjithashtu, sepse janë të pafund me ide që përcjellim nga kuzhina, nga e cila do të përshëndetemi në këto momente. Të lumë shënduar të dhe sotë. Shumë faleminderit, ja po e mbuloj dhe ta vendos në pjekje. Mrekullit. Shumë faleminderit.